Bas marjes së vendimin nga trupi nacional koordinues për hapjen e lokaleve dhe mundësia e shërbimit të pijeve vetëm në taras, shihet një frekventim i madh i qytetarëve në për lokale. Ne kemi vendosur që të intervistojm njërin prej pronarëve të lokaleve dhe si e ka pritur këtë vendim. Ndërsa sa i përket qytetarëve, ata nuk pranuan të deklarohen para kamerave tona. Zotëri Shabani, si e keni pritur vendimin për hapjen e lokaleve dhe a ka ndiku kjo pozitivisht në klientelën e juaj? Se pari duhet përshëndes të gjithë të shikuesit e TV Teutës dhe kjo hapja lokaleve, dhe me thanë, kemi prit një muaj e gjysë, që kemi qenë të mshelur. Me thanë, gjithë viti ka kaluar sa i përket gastronomisë, mshelu, hapu, orari, shkur, deri në 6 ora, tash na kanë hap lokalet mbas një muaj të gjys, domethënë me disa përkufizime me ka dy veta, dy persona në tavolin dhe ish paksa, nuk ish paksa si duhet për prep mbas kësaj periudhe që kemi pas të vështirë mbas gjithë tyne vdekjeve, gjithë tyne rasteve që ka pas në qenë në Malzi. Domethënë rregullisht dhe kështu dhe shiqir masi kanë hap se edhe gastronom vështirë kanë përballu këtë vit, edhe vështirë jemi akoma duke përballuar, por jemi duke mundu për vete, por dhe për punëtori që kemi, se prap në gastronomi punojnë shumë vetë, që sepse jemi bend bregdetar dhe merremi me gastronomi dhe ishte e vetmja gjë që me e kryesore që mund të merremi këtu në Ulqin, domethënë turizmi. Dhe kështu që tash masat që kanë ardhur një tregull të janë, dhe me thamë tash për tash, ndoshta ishala për disa dit, për një javë, për dy javë, hapet dhe të rësisht, dhe këto vaksinat ishala vinë sa ma parë për gastronomët, dhe kisha apelu që prep gastronomëve t'i vinë radha e vaksinimit me parë, sepse gjithë shkam varen nga turizmi, dhe gjithë shkam varen nga ne dhe nga punojësit tanë. Dhe ishtë mirë të vaksinohemi ne në me të po mendoj jemi të parës dhe prap për parësi ka edhe tjerë, për të jemi dhe ne diku aty, të merrim parasysh për vaksinim, sepse ne e mbajmë ulqinin kështu në sezon dhe duhet të bëjmë përgatitje, mos infektohen punëtorët, mos infektohemi ne dhe të vazhdojmë të kapim sezonin dhe të kalojmë të sezon 50% nga ajo a 2019-ës, që a 2020 mos po përmendim fare, sepse ajo si ishte sezon, si ishte asgjë, dhe inshallah bëhet mirë dhe si ishte them.